inceneratorët, është cilësuar si uh, megafera e kësaj qeverie, ndërka që ka njësur jetimet, është, është gjedur dhe kreu i risë pak, uh, Edirama vazhdimisht ka folur uh, që kjo qeverin dryshe nga të më pashmet, nga qeverit e më pashme, uh, po do t'ja fund pandë shkuashmëris, ka një ish minister në burg, një deputet fjetër i parti socialiste, uh, gjithashtu uh, për uh, Zotin Alqi Blako, uh, i cili është pas hekurave. Kjo është diferenca, thotë Rama, që ne kemi me qeverit e tjera të më pashme, që edhe nëse është të uni, ne e vendosim për para drejtësis. është kjo një merit e kësaj qeveria? Pa që jo. Sa? Ö, është merit e kësaj qeverie që janë dy vetë, dy njërës në burg për inceneratorët, sa është merit e qeverisë Berisha që kishte në njëri burg për gërdecin apo për njështë e Pse them e them këtë? E them këtë sepse uh, drejtsia është e vërtet dhe e besushme, atëherë kur është e barabartë për gjithë, jo kur i hedhim disa kocka, si këshu kocka qenësh njerëzve për t'i lëpirë dhe për t'u gënyër me to. Pra, uh, A ka sot njëri që nuk e di që të shështë e inceneratorve ka qënë historia e një bande të organizuar grabicish? Nuk mund të zhvillon të as Lefter Koka, as Alqi Blako, panvarsisht nga krimet për cilat ata dyshojen, një skem kajtë madhe sa të vindë në funksion gjithë qeverin shqiptarë. Hetimet vazhdojnë hetimet nuk janë mbyllur, nuk është një dosje mbyllur inceneratorët që të flasim e keqa nuk, nuk, nuk është që nuk pati as një arrestim e keqa nuk është që hetimet vazhdojnë e keqa është që edhe në momentin që ne flasim 80.000 euro i paguen akoma disa pronarve të inceneratorve që janë në kërkim Pra, e keqja është që ne bëjmë si kur flasim për korupcionin, për drejtsim, për demokracin, dhe këta që kanë të drejtën për të firmosur, vazhdojnë të na vjedhin duke i quar para bozve Kjo të inseneratore. Kjo është e diramës apo i spak? Në një regjim autokratik, pa dyshim përgjësi kemi dhe unë dhe ti, por, përgjëjsin kërësore ka arkitekti i e, regjimit. Pra, ne mund të themi sot, gjdo rusë është përgjëjgjës pse kam Putini në krye. Por regjimi është i Putinit dhe është a i fajtori kërësor. Pas po i morën veç e veç, ka dhe prokurorët, ka dhe mediat, ka dhe politika, ka dhe parlamenti, ka dhe opozita që po të qeshë shumë më mirë që rrët do kishë ndryshuar. Por, këto janë raport relativ, pra ka se cili përgjësin e vetë relative, po përgjësin e ka i që e ka ndërtuar dhe që mban bishpatula sistemin. Pra, spaku mund tjeti pa aftë të fusi dhe dy apo tre njërës tjerë në Burg. Po të vazhdoj mos i api më parajnë se në e ka në dore dirama.